Përmbrëma të gjithëve të nderuar teleshikues nga edicioni orës 22 pas pak në lajmet do të ndiqni. Vazhdon të ruaj trendin në rënien e numrit të infektuarve në Shqipëri. Gjatë 24 orëve të fundit janë identifikuar vetëm 7 persona të rinj. Numri të shëruarve ndërkohë është më i madh. Qeveria vendos të zbusë masat kufizuese duke zgjatur orarin e lëvizjeve deri në 17:30. Qeveria vazhdon të ashpërsoj masat ndëshkuese për ata që thyen karantinën, por sërish orët e lirisë shndrohen në orë shëtitje. Të paktën në Tiranë çdo ditë krijohet një situatë gatishërake kur njerëzit shëtisin paradite dhe mbyllen në shtëpi pasi vjen ora e ndalim qarkullimit. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk ka asnjë shenjë të rënies së valës së epidemisë në 24 orët e fundit, u shënuan 2000 të vdekur. New Yorku vazhdon të jetë qyteti më i goditur në botë, ku tashmë varrimet janë duke u bërë në varre masive për shkak se nuk ka vende mjaftueshëm në varrezat publike të qytetit. Në Maqedoninë e Veriut, koronavirusi ka prekur edhe 2 liderët politik të vendit, krerët e 2 partive kryesore Zoran Zaev dhe Kristian Mickovski. 2 kundërshtarë të fortë politik të njëri tjetrit kanë rezultuar pozitiv në testet dhe janë futur njëkohësisht të dy në karantinë. Kontrollet e policisë për njerëzit që lëvizin pa leje në autoriteteve kanë zbuluar një prej të kërkuarve më të mëdhenj të saj. Orgjes Bilbili ka nxjerrë armën kur policia i kërkoi dokumentin e identifikimit, por policia reagoi duke plagosur atë. E lënduar mbeti edhe një grua. Rihanna dhe drejtori i rrjetit social Twitter kanë realizuar një bamirësi të rrallë. Ata kanë mbledhur së bashku $4 milion, të cilët do të përdoren si ndihmë për strehim dhe ushqim për 90 persona, të cilët janë kryesisht gra që janë viktima të dhunës në familje. Dhe ju njohim tani më gjërësisht me materialet e përgatitura të nderuar teleshikues. Vazhdon të ruaj trendin në rënien e numrit të infektuarve në Shqipëri. Gjatë 24 orëve të fundit janë identifikuar sërish vetëm 7 të prekur të rinj, ndërsa treguesi tjetër pozitiv është numri të shëruarve për të tretën ditë vazhdon të jetë më i madh se numri i të prekurve që zbulohen. Vetëm 7 persona kanë rezultuar pozitiv për COVID-19 në vendin ton gjatë 24 orëve të fundit. Deri në këto momente janë testuar 3385 raste të dyshuara dhe prej tyre janë konfirmuar pozitiv me COVID-19 416 raste. Duke ndjekur ecurinë e këtij infeksioni në grafikun e shpërndarjes së rasteve të dyshuara dhe të konfirmuara me SARS-CoV-2 sipas ditëve, vihet re një trend i qëndrueshëm i rasteve të konfirmuara. Rastet e reja janë shënuar në Tiranë dhe Shkodër. Tirana 199 raste, Durrës 38 raste, Lushnjë 5 raste, Elbasan 15 raste, Fier 32 raste, Kavaj 8 raste, Rogozhin 4 raste, Korç 17 raste, Vlorë 5 raste, Shkodër 49 raste, Lezhë 14 raste, Berat 2 raste, Has 12, Kruj 5 raste, Tropoj 4 raste, Puk 4 raste, Mirdit 3 raste. Sipas të dhënave të Ministrisë së Shëndetësisë, sot ka më pak të shtruar në 2 spitalet Covid. Në shërbimin infektiv, aktualisht janë 50 të shtruar, 6 prej tyre në terapi intensive dhe një pacient është i intubuar. Ndërsa në spitalin COVID-2 Shefqet Ndroqi janë 6 pacient të shtruar, ndërsa 4 pacient prej tyre janë të intubuar. Në 2 spitalet COVID, aktualisht po marrin shërbimin 56 pacient. Për të dytën ditë të rresht, numri të shëruarve është më i lartë se sa infektimet. 17 pacientë të tjerë janë shtuar listës të shëruarve, duke e çuar numrin e të shëruarve nga COVID-19 në 182. Deri tani nga COVID-19 në vendin ton janë shënuar 23 viktima. Pas ditën e djeshme ndroi jetë edhe një 72 vjeçare e cila ndodhej e shtruar në spitalin infektiv. E moshuara vuante edhe nga sëmundje të tjera shoqëruese. Qeveria vazhdon të ashpërsoj masat ndëshkuese për ata që thyen karantinën me shpresën se do t'i binë të respektojnë urdhrat, por sërish orët e lirisë shndrohen në orë shëtitje. Të paktën në Tiranë çdo ditë krijohet një situatë gatishërake kur njerëzit shëtisin paradite dhe mbyllen në shtëpi pasi vjen ora e ndalim qarkullimit. Masat e reja që pritet të miratohen në kodin penal nga parlamenti do të jenë vërtet të rënda për ata që thyen karantinën.
nga gjop deri në 15 vjet burg, sipas shkallës së shkeljes. Këto masa synojnë të zbatohen për ata që nuk zbatojnë me ndërgjegje urdhrat e qeverisë për të izoluar në kushtet e epidemisë së koronavirusit. Nëse ato realisht do të zbatohen, atëherë policia pritet të ketë shumë punë. Disa prej qytetarëve janë njohur me këto masa, por sërish dalin në rrugë e të tjerë thonë se nuk kanë dëgjuar fare për to. Të shtuara nga qeveria për dënim të personave që thyen karantinën deri edhe në 15 vjet. Ta jeni dakord me këtë? Dakord jam. Po ju shoh që pasi një dalë për të blerë në farmaci. Keni marrë leje sigurisht. Tani? Çfarë? Shtëpi direkt, në shtëpi jam fare. E afër. Deri në 15 vjet, jo, këtë se dinim. Deri në 6 muaj, po, 15 vjet. A jeni dakord? Jo, absolutisht jo. E kemi një gjuhë, po nuk është e mirë, 15 vjetë burg. 15 vjetë burg bona i si vret. E prodhonon, jo nësi jemi halxhi. E dalim për me ble, me majtë familjen. Pa punë jemi. A jeni në dijen një të masave të shtuara nga qeveria, kush thyen karantinën mund të dënohet edhe me 15 vjet? Unë nuk marr vesh nga ato fare. Po atë ka dërmën në çdo ditë në gjep projekt ligjeve fut njerëz në burg se mos mendon për problem ky. Oraret e lirisë së lëvizjes që tashmë po shtyhen nga qeveria për t'i dhënë më shumë frymëmarrje njerëzve dhe ekonomistë, janë krijuar për ata që shkojnë në punë dhe për të bërë blerjet e ditës. Por për shumicën e njerëzve këto kuptohen si orë lirie ku gjithkush mund të lëvizë për të mbyllur në shtëpi kur të fillojë ora policore, duke krijuar kështu një precedent të rrallë karantina. Tirana është shtetëruar nga makinat dhe nga shoferat policë me makina. Gjithë ditën mbi buris bën gujit dhe asnjëri skandal, edhe mua çote më thon kush ka qytetar. Por qeveria njoftoi edhe lehtësimin e masave shtrënguese, kështu nga dita e hënë lëvizja dhe aktiviteti ekonomik për bizneset do të lejohet deri në orën 17:30. Nisur nga rastet në ulje të infektuarve me COVID-19 në vendin ton, qeveria vendos të lëshoj pe në lidhje me orarin e lëvizjes, duke filluar nga e hëna. Do të zgjerojmë duke nisur nga e hëna fashën orare të shërbimeve ushqimore, farmaceutike dhe bankare deri në orën 17:30. Nëse ecuria e përhapjes së virusit do të jetë pozitive, Rama shkruan se do të ketë edhe lehtësi të tjera. Do të zgjerojmë brenda javës së ardhshme, nëse kurba e infeksionit do të qëndrojë në trendin aktual, mundësinë e lëvizjes me automjet privat të atyre që punojnë në hapësirën e lejuar të aktivitetit ekonomik. Do të miratojmë javën që vjen në parlament risitë e kodit penal dhe kodit rrugor për periudhën e gjendjes së jashtëzakonshme të epidemisë. Do të përgatisim brenda javës tjetër rregulloren e standardeve bazë të sigurisë për njësitë ekonomike të shërbimit që do të hapen në javët e mëtejshme. Do të publikojmë fillim javën e ardhshme paketën e zgjeruar të mbështetjes financiare për të lehtësuar drejt për drejt. Sipas Ramës, Shqipëria po e fiton luftën me COVID-19 fal masave të marra në kohë nga qeveria dhe rezistenca më shumë se një mujore e qytetarëve. Ndërsa në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk ka asnjë shenjë të rënies së valës së pandemisë. Në 24 orët e fundit të shënuan rreth 2000 të vdekur në New York, vazhdon të jetë edhe qyteti më i goditur në botë, ku tashmë varrimet janë duke u kryer në varre masive, për shkak se nuk ka vende mjaftueshëm në varrezat publike të qytetit. Për të tretën herë radhasi SBA ka shënuar sërish një rekord viktimash. Në vetëm 24 orët të fundit kanë humbur jetën afro 2000 persona, duke kapur totalin e 16697 vdekje. New Yorku ka më shumë raste të infektuar me koronavirus në krahasim me shtetet e tjera amerikane. Aktualisht janë konfirmuar 159.937 infektuar, duke kaluar Spanjën që ka 153.000 raste dhe Italinë që ka 143.000 infektime. Për shkak të numrit të lartë të viktimave, SBA ka vendosur që të përdor varre masive. Autoritetet e New Yorku të detyruan të ndjekin këtë procedurë pasi në varrezat lokale nuk ka më vend. Këto janë pamjet e varrit masiv që po ndërtohet në New York, epiqendrën e COVID-19, që tregon se si grumbullohen arkivolët prej druri njëri mbi tjetrin. Ndërkaq, eksperti i sëmundjeve infektive në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Anthony Fauci, është shprehur se bilanci në SBA mund të mbyllet me 60.000 të vdekur. Sipas Faucit, ende nuk dihet nëse virusi do të ngadalsojë përhapjen e tij me ardhmjen e stinës së verës përgjatë muajve në vijim. Nga ana tjetër, presidenti amerikan Donald Trump është shprehur se dëshiron të rihapë ekonominë e vendit, sa më shpejt të jetë mundur me qëllim për të zvogëluar dëmin që po shkakton pandemia e koronavirusit.
Shtetet e Bashkuara ndodhen vetëm në fillim të fazës së parë, ku njerëzit po qëndrojnë të izoluar në shtëpitë e tyre, si një masë urgjente për të ngadalësuar përhapjen e virusit. Ekspertët e shikojnë rihapjen e aktiviteteve si një gjë tepër të nxituar, pasi në të gjithë SBA-n ende nuk janë kryer testimet në masë dhe rikthimin në normalitet duket tepër larg. Sipas asaj që raporton BBC, në SBA do të fillojë gjallëria e dikurshme kur kurba e infeksioneve dhe vdekjeve të jetë në nivel të ulët dhe kur spitalet të mos jenë të mbushura. Por deri më tani ky vend nuk plotëson asnjërin prej këtyre dy kushteve, pasi renditet në vend të parë për nga numri i infeksioneve. Edhe pse kanë kaluar shumë javë nga përhapja e virusit në vendet e Europës, situata vijon të mbetet mjaft e rëndë. Në Britaninë e Madhe në 24 orë janë shënuar 980 viktima, ndërkohë në Itali dhe në Spanjë numri i të vdekurve është në rënje. Pas 4 ditësh terapi intensive, gjendja e kryeministrit të Britanisë së Madhe Boris Johnson është përmirësuar ndjeshëm. Ai vijon të jetë ende në spital dhe merr frym pa ndihmën e aparaturave. 55 vjeçari u shtrua në spital të dielën e kaluar, pasi u përkeqësua për shkak të temperaturës së lartë dhe kollës. Johnson vijonte të punonte edhe pse ishte në gjendje të rënduar shëndetësore. Duhet të paktën edhe një javë tjetër që Britania e Madhe të arrijë kulmin. Në 24 orë të fundit humbën jetën 900 pacient, duke kapur totalin e 8000 viktimave, kurse numri i rasteve me COVID-19 është në pragun e 66.000. Masat izoluese të shpallura nga qeveria britanike rreth 3 javë më parë do të mbeten ende në fuqi për aq shkos sa numri i viktimave mbetet i lartë. Franca vijon të raportoj shifra tragjike për situatën e koronavirusit. Autoritetet të raportuan se në 24 orëshin e fundit humbën jetën 1341 persona. Aktualisht janë 117.749 raste të konfirmuara me koronavirus. Edhe Gjermania ka shënuar për të katërtën ditë radhës si një rritje tjetër të numrit të viktimave dhe rasteve të reja të infektuara. Kështu, gjatë 24 orëve të fundit, u regjistruan 266 viktima nga COVID-19, duke e quar numrin e përgjithshëm të tyre në 2373. Autoritetet raportuan gjithashtu 5323 raste të reja të infektuarish për një total prej gati 113.000 personash. Kompania gjermane CureVac do të fillojë provat klinike të vaksinës në Belgjik dhe në Gjermani në muajin qershor. Vaksina eksperimentale do të injektohet tek njerëzit e ekspozuar ndaj virusit dhe në fund të moshuarit. Në Spanjë zhvon në re një ulje shumë e vogël e viktimave. Për gjatë 24 orëve të fundit kanë humbur jetën nga koronavirusi 655 njerëz, duke e quar numrin e përgjithshëm në 15.843. Numri të infektuarve ka arritur në 157.000, ndërsa deri më tani janë shëruar rreth 55.000 pacient. Në Itali duket se nuk ka ardhur ende koha për të festuar dhe për të kaluar në fazën 2. Të dhënat e fundit përshkruan një situatë qëndrueshme. Numri i të shëruarve është rritur. Sipas autoriteteve, rreth 67% e rasteve pozitive janë asimptomatik dhe ndodhen në shtëpi. Italia numëron 18.279 vdekje dhe 143.000 të infektuar. Numri i rasteve me COVID-19 në të gjithë botën ka shënuar një shifër rekord, duke arritur në mbi 1.600.000, ndërsa numri i viktimave në 96.000. Në Maqedoninë e Veriut, koronavirusi ka prekur edhe 2 liderët politik të vendit. Krerët e 2 partive kryesore, Zoran Zaev dhe Kristian Mickovski, kanë rezultuar pozitiv në teste dhe kanë hyrë të 2 në karantinë. Liderët e 2 partive më të mëdha politike në vend, Zoran Zaevi i LSDM-s dhe Kristian Mickovski VMRO DPMN-s, nga kjo e premte janë në izolim shtëpiak. Kështu njoftoi ministri i shëndetësisë Venko Filipçe gjatë një konferencë të jashtëzakonshme shtypi. Ata janë në izolim të detyrueshëm për shkak se kishin qenë mysafir në një medie ku ishin intervistuar nga një gazetar i cili ka rezultuar pozitiv me COVID-19. I Mickovski i Zaev se testirani na koronavirus. Zaevi dhe Mickovski janë testuar për koronavirus. Rezultati Mickovski që ishte përpunuar mbrëm vonë është negativ, por ai do të mbetet në vetë izolim të detyrueshëm për 14 ditë. Rezultati i liderit të LSDM Zoran Zaev do të jetë gati gjatë ditës së sotme. Pas marrjes së informacioneve, edhe ai është vënë në izolim shtëpiak. Gazetari që kishte intervistuar 2 liderët partijak gjatë javës së kaluar është shtruar në spitalin 8 shtatorit të Shkupit dhe sipas informacioneve gjendja e tij është qëndrueshme. Përmes Facebookut janë prononcuar edhe 2 udhëheqësit partijak. Mickovski ka theksuar se situata e tij shëndetësore është e mirë dhe se do të respektoj rekomandimet e autoriteteve shëndetësore. Kreu socialdemokrat nga ana e tij ka thënë se pret rezultatet, por se nuk ka simptoma të koronavirusit.
Institucionet shkencore janë duke nxituar të prodhojnë vaksinën kundër koronës, por duhen ende disa javë për të bërë testet tek njerëzit. Shkencëtarët në Gjermani dhe në Belgjik mendojnë se në muajin qershor do të jenë gati të bëjmë prova tek njerëzit e shëndetshëm, por edhe tek ata që e kanë kaluar tashmë koronavirusin. Në qershor nisin testimet mbi njeriu në Belgjik dhe Gjermani për vaksinën kundër koronavirusit. Lajmi është bërë i ditur për mediat belge nga presidenti i Këshillit Mbikëqyrës së kompanisë gjermane CureVac, Jean Stefan. Ai ka thënë se në muajin qershor maksimumin në korrik do të nisin testet klinike tek adultët shëndetplot të paprekur nga COVID-19. Më pas, në fazën tjetër, vaksina eksperimentale do të injektohet në persona që kanë qenë të ekspozuar ndaj virusit dhe së fundi do të aplikohet tek të moshuarit, që është dhe target mosha më e rrezikuar. Ndërkohë që sipas shkencëtarëve në Itali dhe kërkimeve të bëra deri më tani, është arritur në konkluzionin se trupit të njerëzit i duhen mesatarisht 10 ditë për të zhvilluar antitrupat ndaj COVID-19 që nga momenti i infektimit. Sipas tyre, kjo përgjigje e organizmit është e njëjtë me përgjigjen imunitare të njerëzit edhe ndaj virusit SARS, antitrupat e të cilit dihet dhe është provuar tashmë që qëndrojnë aktiv deri në 6 vjet. Pasojë e situatës së krijuar Banka Evropiane e Investimeve, institucioni i huadhënies afatgjat i Bashkimit Evropian do të japë deri në 5.2 miliardë euro në muajt e ardhshëm. Ky financim është pjesë e reagimit nga ekipi i Evropës dhe mbështetet me garanci nga buxheti i BE-s për vendet që nuk janë pjesë e Unionit Evropian. Fondi synon financim të përshpejtuar dhe ndihmë teknike për partnerët në 100 vende si pjesë e paketës së reagimit të ekipit të Evropës, mbështetje afatshkurtër për investimet në shëndetësi dhe biznes në Ballkanin Perëndimor dhe rritje të mbështetjes për biznesin e prekur për shkak të pandemisë. Fondi, akorduar me procedurë të përshpejtuar, do të ndihmojë në ruajtjen e vendeve të punës dhe mjeteve financiare të sektorëve më të kërcënuar nga ndikimi ekonomik dhe social prej koronavirusit dhe do të pasohet nga financim shtesë afatgjat në shëndetësi dhe biznes sipas nevojës. Ndërkohë, sot guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gen Seiko zhvilloi një bisedë telefonike me ambasadoren e Shtetet të Bashkuara të Amerikës në vendin tonë Yuri Kim. Në fokus të kësaj bisede ishte trajtimi i situatës së krijuar nga pandemia dhe efektet e saj në ekonominë shqiptare. Guvernatori e siguroi ambasadoren Kim se Banka e Shqipërisë është e gatshme të përdorë të gjitha instrumentet e nevojshme që disponon me qëllim kapërcimin e kësaj situate dhe krijimin e premisave për një rimëkëmbje sa më të shpejtë të ekonomisë dhe të ruajtjes së parametrave makroekonomik dhe stabilitetit të çmimeve të atij financiar në vend. Nga ana e saj, ambasadoreja Kim vlerësoi rolin që Banka e Shqipërisë dhe sistemi bankar kanë luajtur në vazhdimsi, si dhe mbështetjen që po japin për kapërcimin e situatës dhe minimizimin e efekteve negative të krijuara nga pandemia. Gjithashtu, ambasadoreja Kim shprehu gatishmërinë e saj për të ofruar të gjithë mbështetjen dhe ndihmën e nevojshme në këtë situatë, të cilat do ta forcojnë edhe më tej bashkëpunimin midis Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Kontrollet e policisë për njerëzit që lëvizin pa lejen e autoriteteve kanë zbuluar një prej të shumë kërkuarve. Orgest Bilbili ka nxjerrë armën kur polici i kërkoi dokumentin e identifikimit, por polici reagoi duke e plagosur atë. E lënduar ka mbetur dhe një grua. Duket se përqendrimi i policisë vetëm tek mbarvajtja e masave të vendosura nga institucionet për mos përhapjen e COVID-19 është frytëzuar nga personat me precedent kriminal për të lëvizur lirisht. Por Orges Bilbilit të shukërkuarit prej më shumë se 2 vitesh, ky veprim i kushtoi lirinë. Teksa lëvizte në një rrugis në zonën e Xhamllikut me kapuç dhe doreza, ai është rritur nga një efektiv i forcave shqiponja që të nxirrte mjet identifikimi, por në vend të saj, Bilbili nxorri armën, veprim i cili gjeti kundër përgjigje të menjëhershme nga punonjësi i rendit. Në vendngjarje mbërritën menjëherë drejtuesit të lartë të policisë së Tiranës dhe ato të shtetit. Në kohë që punonjësit e policisë paralajmërohen përsëri që të ulë armën të dorëzohet, ai ka drejtuar armën dhe i ka thënë do të qelloj, i ka thënë policit, nëse nuk largohesh. Punonjësi i policisë ka qelluar në drejtim të tij dhe e ka plagosur rastësisht në afërsitë të kësaj skene ka qenë një qytetare e cila dhe ajo ka marrë një plumbë në këmbë nga punonjësi i policisë. Orges Bilbili ndodhi në Arati prej më shumë se 2 vitesh.
Ai është i përfshirë në ngjarjet më të bujshme që lidhen me larje e sapesh apo përplasje bandash në qytetin e Lushnjës. Më e fundit ishte vrasja e Besmir Hidës në tetor 2019. Polici që plagosi të shumë kërkuarin ka treguar se është dashur të marrë shenjat e gishtërimve për të bërë identifikimin e tij. Klan Plus ka mundur të sigurojë edhe një video nga momentet e para të ngjarjes, ku Orges Bilbili shihet i shtrirë për tokë. Aktualisht ai ndodhet i shtruar në spitalin ushtarak për shkak të një plumbi në pjesën e poshtme të gjurit. E stabilizuar është edhe gjendja e kalimtares, ndërsa është ngritur një grup i posaçëm hetimor për zbardhjen e plotë të rrethanave të ngjarjes. Në fshatra nuk ka rrezik për përhapjen e virusit dhe nuk është urdhëruar mbyllja e njerëzve, ndërsa edhe vetë fermerët nuk kanë kohë të qëndrojnë në shtëpi. Kjo është thina e mbjelljeve dhe sikundër thonë edhe vetë banorët, nëse nuk mbjellin tani, nuk do të kemi ç'të mbledhim më tej. Grupi i xhirimit ka qenë në Pezë dhe na tregon përpjekjet e njerëzve atje për të punuar në kushte vështirësie për shkak të tkurjes së të gjitha aktiviteteve të tjera. Do mjënë se s'bën të shqe, se pos moda të shqe, s'ka prodhim. Do jetojmë. Puna në bujqësi nuk është e ndaluar si pasojë e masave kufizuese kundër koronës. Ndaj në këto ditë pranvere, fshatarët i gjenë në punë. Klan Plus ishte në njësinë administrative të Pezës, atje ku njerëzit prodhojnë përgjatë gjithë vitit produkte që dalin në tregjet e kryeqytetit. Qemalin së bashku me bashkëshorten i gjetëm në serë duke punuar. Prej 10 vitesh ata janë përkushtuar punës në bujqësi. Të fiksuar nga situata e krijuar në vend, ata shprehen se nuk kanë luksin të qëndrojnë brenda, por duhet të dalin sepse nga mbjellja e tanishme varet buka e gjithë vitit. Pas tërmetit, kriza që po shkakton virusi ka vështirësuar kushtet e fshatarëve për të punuar e jetuar. Lasme është sa dush. Si qomi gjyshëm 6 mjesit, gjithë ditën duke punuar. Shpenzimet me sot drejtën shumë e vështirë është. Me zërje dalin me sot drejtë, ata një fiton domate ka po 260 lek, kërë 2000 lek, ka 260 lek, kërë sa bën 600.000 lek, plus helmet, plus pleu, plus spërkati që duhen gjithë, shumë e vështirë. E dim që është koronavirusi, por ne tash do punojmë, se do ham, do jetojmë. Shpenzimet janë të larta, ndërkohë që investimet në bujqësi janë edhe në dorë të natyrës, e cila shpesh i dëmton ato, sikundër ka vepruar era me serat këtë vit. Pa kushtet atmosferike. Kam kohë që sa kam ndru plasmasin, se s'kam kushte, kështu që ka ajo koha e gjatë me prishi shiu fortuna era. Dhe s'ka mundësi me mbulu të shqipë të shqipë, se kushton 1 milion lek. Të dy burë e grua janë kujdesur që punës së tyre të mos i mungoj asgjë. Të që ujë pare se të bëhet sero, kemi hap një pusë. Me pompë, me këto pikët që kemi vu, vem pompën pristave, vjen ujë. Shpenzime marra mundë se dush. Ndërsa në serat e 5 helmesit të krijohet përshtypja një dite normale, fermerët vazhdojnë me shitjet, ndërsa përpiqen të zbatojnë edhe urdhrat e dhona nga institucionet shëndetësore. Ky është Musa Mali, frutikultura është pasion për të, gjë që bëri që ai ta shndërronte edhe në një biznes familjar. Edhe ai është i friksuar nga situata pasi mund të ndodhë që fidanat t'i mbesin stok, duke rritur kështu edhe nevojën për shërbim. Tash nuk diskutohet, rënja ka ra 50%, ka njëllë si gati 50% pashit. Pak në ndomi për muajin mars që ka shku, pak në është 1 milion lek të reja. Çfarë ndodh me këto fidan që ngelen, sa rezistojnë? Tash këta duan shërbim do ndërrohen gjithë vazët. Ta janë me vazë këtu ndërrohen me vazë tjera, me vazë më të mëdha, kosta rritet më tepër, çmimet kanë ra, për ne vështirësi është. Këto njerëz megjithëse punojnë 12 muaj të vitit, duket që nuk shpërblehen për punën e tyre. Madje ka raste, thonë fermerët, që ju është dashur të hedhin para nga kursimet për ta mbajtur në këmbë biznesin. Sulmi ndaj rrjeteve të komunikimit online nga pirata apo shërbime sekrete ka bërë që 23 vendet të Bashkimit Evropian të investojnë së bashku për rrjetin më të sigurt, atë kuantik. Ky rrjet do të përdoret për komunikime zyrtare dhe shkëmbim informacioni të rezervuar. Afrohet epoka e internetit kuantik edhe për Evropën. Kjo gjë ka si qëllim lidhjen e të gjitha kryeqyteteve të kontinentit me linjë internet plotësisht të sigurt të informacioneve delikate, si transaksione financiare apo të dhëna shëndetësore, shkëmbime komunikimi në nivele qeveritare e informacione top secret. Kjo iniciativë quhet Infrastruktura e komunikimit kuantik dhe është pjesë e programit evropian mbi teknologjitë kuantike të bazuara mbi rregullat në nivel atomi dhe molekulash.
Interneti kuantik garanton sigurinë maksimale në komunikime dhe nëse dikush përpiqet të përgjojë apo të vjedhë informacione qoftë dhe hakera, gjendja e atomeve që përcjellin informacionin ndryshon dhe madje saktëson edhe tentativën. Infrastruktura do të bazohet tek linjat optike ekzistuese, por edhe të tjera të dedikuara vetëm për të, ku mund të udhtojnë pjesëzat e dritës fotonet që transportojnë në këtë rast informacionin. Projekti do të kushtoj 2 miliard euro dhe aktualisht janë 23 vende të Bashkimit Evropian që kanë firmosur marrëveshjen, por ende nuk është firmosur si pasojë e krizës së shkaktuar nga pandemia COVID-19, duke mbetur momentalisht i bllokuar, saktëson fizikanti Tomazo Calarco për agjensinë ANSA. Mirë po, humbja e rëndësisë për sigurinë digjitale e lë Evropën në këtë moment një hap prapa në krahasim me vende të tjera si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që kanë investuar shumë në këtë aspekt dhe e kanë aprovuar tashmë financimin për infrastrukturën e tyre të komunikimit kuantik. Mbrëmu shfaq superhëna e tretë e këtij viti, ajo ishte 14% më e madhe dhe 30% më e ndritshme. Për të tretën herë brenda këtij viti, qielli është ndriçuar nga superhëna. Fenomeni është shfaqur në shumë vende të botës përgjatë gjithë natës, sipas fashave orare lokale. Hëna të roqi vëmendjen pasi ishte më ndriçuese nga herë të tjera. Superhëna e 9 prillit ishte 14% më e madhe dhe 30% më e shëndritshme. Prandaj në shumë vende të globit pamja e saj ishte fantastike. Këto janë filmime në Stamboll, ku hëna qëndron në sfond të urave të Bosforit dhe një prej xhamive të metropolit turk, por pavarësisht se dhuroi një pamje tërheqëse, kanë qenë të pakta ata që kanë shijuar superhënën këtë herë. Kjo për shkak se gjithë bota është në izolim si pasojë e virusit COVID-19 dhe operon ora policore që ndalon lëvizjen. Hëna shfaqet disa herë nëpër masa më të mëdha dhe me më shumë ndriçim për shkak të afërsisë që ka me tokën. Distanca mes tyre zvogëlohet si pasojë e rrotullimit. Ndjekim tani një blog me lajme shkurt nga bota e showbizit. Nobody's exempt from Rihanna së bashku me drejtorin e përgjithshëm të Twitter Jack Dorsey kanë mbledhur $4.2 milion për të ndihmuar persona të cilët bien prej dhunës dhe abuzimeve. Sipas mediave roz, të ardhurat do të jepen nga fondacioni i përbashkët Clara Lionel, i këngëtares 32 vjeçare dhe CEO së Twitter. Dhurimi vjen pasi në Los Angeles mbi 90 persona raportojnë dhunën që ushtrohet mbi ata. Para do të mbulojnë strehimin, ushqimin dhe këshillimin për rreth 10 javë. Masat e izolimit të koronavirusit tani më kanë sjellë ngritje të abuzimeve dhe dhunës në familje në të gjithë botën. Aktori i famshëm George Clooney dhe gruaja e tij Amal kanë dhuruar më shumë se $1 milion nga fondet e tyre personale për të ndihmuar në krizën e krijuar në vend nga koronavirusi. Paratë do të dërgohen për 6 organizata të ndryshme. Ato do të dërgohen te të gjithë personat që kanë mbetur të papunë në Hollywood, pas pezullimit të punës së industrive të filmit. George Clooney është antar i bordit MPTF, një organizatë që është krijuar për të mbështetur punëtorët e industrisë në nevojë, si dhe profesionistët e moshuar. Paratë e dhuruara do të ndihmojnë edhe spitalet që po përballen me bingarkesën, si dhe do të shkojnë për të gjithë medikamentet për njerëzit me sëmundje kronike dhe ata me aftësi të kufizuar. Amal Clooney do të japë ndihmën e saj për të gjithë gratë shtetëzane dhe jetimët. 3 vjet më parë, Drake zbuloi në një intervistë se do të koleksiononte çanta të firmës Birkin për gruan me të cilën do të martohej. Dhe me sa duket, reperia ka mbajtur fjalën dhe sot e kësaj dite. Revista Architectural Digest ka bërë publike disa prej pamjeve të shtëpisë së tij. Në to shfaqet rezidenca luksoze në Toronto që ngjan më tepër si një pallat se sa shtëpi. Ajo që bie në sy janë aksesorët luksoz Hermes në garderobën Ducace të Drake dhe veçanta e gjithë kësaj është se ai ka një raft plot me çanta Birkin në të majt. Bëhet fjalë për aksesor të rrallë dhe ndër më të shtrenjtët në botë me çmime që variojnë nga $40,000 deri në $500,000. Pra nuk mbetet gjë tjetër, po luma ajo që do të bëhet nusja e Drake. Të nderuar teleshikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion. Faleminderit që na ndoqët natën e mirë.